Do të shkojmë të Genta, e di që është gati. Ta shoh njerë sot se si duket, duket në një qikë më ndryshe. Moj, Genta, ja. Duket. Genta, duket. Më dëgjom. Po, sa e bukur e nuk e dëgjoj akoma, do e regjia të më dimonte. Marshalla, marshalla, sa e bukur e nak. Ama nuk po të vëmë në stiklet, nuk po të vëmë në stiklet. Se nuk jam bërë nuse akoma. Me zi po prisja të të thoja, urime ty dhe ardit, sepse nuk ma le të premten të ta thoja këtë gjë. Të shtunën do e të thoja sot. Të shtunën. Dhe lam për të hënë, që do t'ja thoni. Shumë faleminderit. Urime, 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 pa fundësisht, nuk di se çfarë thuhet në tilla raste, po. Lokumi ka shijuar shumë mirë. Qofshi të bekuar, po patët bekimin, gjitha i keni në rregull. Amin. Faleminderit shumë, ka qenë shumë vërtet ditë e veçantë dhe bukur siç dihet, siç është ceremonia e fejesës. Megjithatë, kam patur dhe urimet tuaja e kanë bërë akoma më të bukur ditën dhe i kanë dhënë sigurisht emocione më të veçanta. Faleminderit ty e stelës. Mos na skuq, mos na skuq tani lekto, lekto. Jo, jam shumë e sinqertë se në këtë rast nuk di të bëj bisht muhabetit. Në fakt mua më vjen keq që tema jote dhe jona e lumtur nuk shkon fare me diskutimin që ne do të bëjmë sot. Sepse nga një ditë fantastike do të flasim për hallë dhe probleme, siç bëjmë zakonisht. Kjo është puna jonë, jemi në krye të detyrës tani dhe na ngelet i gërshetojmë gjërat e bukura me probleme dhe me atë çka duhet të bëjmë. Dje janë bërë 100 ditë nga qeverisja e kryeministrit Rama, janë bërë dje dhe vlen për pyetjet e qytetarëve. 100 ditë, i bërë 100 ditë, Stella, megjithatë kanë qenë zhvillime shumë të vlefshme. Siç të duash, Genta, edhe ka patur ceremoni dje fare. Edhe ka hedhur një sy nga titrat. Kam mësuar dhe 100 ditë, ne të dy që s'kishim asgjë. Jemi rahat, prisnim të vinë. Do të mundohemi të marrim disa opinione nga kalimtarët, Genta. Do mundohemi, shikojmë opinionet e qytetarëve nëse do kenë mirësinë të ndalojnë. Mirëmëngjes zotri. Nuk duan. Si duket është akoma herët. Djali, mirëmëngjes. Përshëndetje. Nuk do as djali. Siç po thoja, pra ka patur zhvillime të vrutshme në këto 100 ditë të qeverisjes kryeministit Rama, ka patur ulje ngritje të shumta, megjithatë ajo çka vlen ndoshta për të përmendur është tentativa për të rritur çmimet në përgjithësi në fakt. Ndaj pikrisht këtu do të është një zotri Genta që po të vjen. Ku është zotria? Ja, ja po vjen. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jemi në One Morning në Channel One, në emisionin e mëngjesit dhe po diskutojmë sot për 100 ditët e para të qeverisjes së kryeministit Rama. Si shikoni ju këtë ditë? Tani mirë ka filluar, avash avash. Si puna se fëmijës. A ka ndonjë problem që vlen për të theksuar? Taksat, taksat. Çfarë po ndodh me taksat? Nimi i naftës. Ndikon më shumë te popullata e fishës sa ata që kanë lëvizur me makinë, për çep do lëvizin ata jo 2000 po 7000 dhe bashkë. Po nuk është vetëm nafta, edhe cigare, edhe gjitha. Po cigare mos e pin alkooli, s'ka. Mirë pra thot, është vetëm çmimi cigare, s'më mirë mos e pin fare. Po në fakt ka patur rritje të një pasnjëshme. Po vjen një zonjë. Mirëmëngjes. Je shumë vonë, vetëm për të të pyetur. Jo, nuk do, në zonja është vonë, është vonë. Tu kemi... Mirë, në televizor doli zonja, se doj që... Doli e bërë. Duk e në saj e bëri. Po vjen një zonjë tjetër. Zonjë cila duke të vendosur në e cilë saj. Mirë më njës. Marim një opinion. Përshëndetje. Po flasim sot në emisionin e mëngjesit Channel One, ti ndalon pak të lutem një moment për 100 ditët e para të qeverisjes kryeministit Rama. Si ju duken këto 100 ditë para në krye të shtetit? Shumë mirë. Shumë mirë? Nuk ka asnjë problem? Jo. Vitin e ri ju e festoni si çdo vit? Ka ndonjë mungesë apo keni më shumë të ardhurë? Shumë mungesa ka. Po atëherë pse thoni shumë mirë? Po shumë mirë se gjithmonë kështu e kemi bërë. Ah, gjithmonë kështu e kemi bërë. Mirë atëherë. Mirëmëngjes zotri. Përshëndetje. Po flasim për 100 ditët e para të qeverisjes së kryeministit Rama. Si ju duken juve? Për mua un jam 52 vjeç, kam net 15 vjet në Greqi. Më kanë marrë krahët e mi, kam rritmit, unë nuk votoj për asnjë lloj partie. Lëre të votua, se përderisa është në pushtet, ai është votuar etj etj. Po flasim këto 100 ditë të para, çfarë është bërë? Po flasim asnjë gjë s'është bërë. Por ka ardhur puna që mua më kanë hek asistencat, që kam 4 fëmijë. Greqia s'ka punë, ku do jetoj? Si do jetoj? Po për sa i përket rritjes së çmimeve. Me të çmimet nuk kemi gënaqshëm. Me këto rritje çmimeve ku do shkojmë ne? Është vështirë pra ta përballoni jetën. Shumë e vështirë. Faleminderit ditën mbar. Faleminderit, gëzuar për shumë vite. Faleminderit gjithashtu dhe ju, gëzuar. Ke marrim gjithë urimet për vitin e ri. Po. Ke një zotri tjetër pas teja që ishte Zotria? Po, më fal se nuk të vura re. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne po flasim për 100 ditët e para të qeverisjes kryeministit Rama. Si ju duken ju? Po tani çfarë të flasim ne? Ne kjo si themi ne tani ka filluar. Po le çfarë do bëj? Që i bie kemi shpresë për më mirë apo gjërat nuk po shkojnë aq mirë?
Themi që do të boj më mirë, diçka më mirë, se e ke gjavu pa. Qërë do në boj këj? Do të shikoj, do të pravoj koha. Pastaj të them një poezi unë. Më të thuash? Shpet e shpet. Andej, drejtohu andej. Shqipri, hej moj Shqipri, qëfar më thueti? Si të gjetë që demokraci? Me kasole pa shpi, apo me reparte me ushtri? Me fabrika kombinate, me uzina hidrocentrale, me shkolla dhe plus spitale. Dhe me shumë bujësi që s'kish problem këtu Shqipri. Po armiku pa gjezi nuk ka vend këtu Shqipri. Ata vinë për qelepir, marri shesin për i trekti, marri në gozat në për shpi, hajde, hajde, më i Shqipri. Kush është armiku? Armika i që së do armik quhet e. Mos jemi që ka armik i vetës? A i që së do quhet armik. Faleminderit shumë, ishte shumë i këndshëm, ditën mbarë. Mirupafshim. Faleminderit. Zotëri, përshëndetje. E nisëm kështu me poezi, po në fakt po flasim për halle. Dje, qeveria e kryeministit Rama ka bërë 100 ditë nga ardhja në pushtet. A mendoni ju se ka punuar siç duhet? Po të që nuk përcaktohen për 100 ditë të gjëra, por që duhet punoj më shumë duhet. Cilat janë problemet që ju shikoni, cilat janë më të theksuara, që na prekin të gjithëve? Është ekonomia. Ekonomia. Çfarë mendoni ju se po bëhet në këtë drejtim? Po lihet pak sa më njanë e tjerë e tjerë, apo? Ekonomia, ata thonë që nuk po e lëmë më njanë, po rezultate konkrete nuk po shohen. Do më thonë, ne do presim se sa do bëjë, por fakti është që bathët të rgojnë jo mirë. Tani, se cili e ndjenë si thonë në qatine vetë, dua të di ju personalisht, si e keni pritur këtë me që janë dhe festat e fund vitit? A jeni më mirë se viti që shkoj e tjere tjere kanë ndikuar ndoshta politikat e ditve të fundit për ta përmirësuar apo përkejsuar situatën? Se e thashe dhe më parë, nuk mund ta përcaktojmë në moment. Jo, flasim personalisht për ju. Personalisht për mua, unë jam pensionist dhe e kam të zgjidhë problemin tim personal. Të familjes jo. Të familjes jo. E qartë. Të uroj ditë mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Kështu pra, kemi patur dy opinione të vrullshme të një pas njëshme, megjithatë do ndaloj tek një tjetër zotri. Do flasësh? Do flasësh. Hajde. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, shumë mirë. Mirë, po ju? Mirë fare. Tani jemi drejt për drejt në emisionin e mëngjesit dhe unë dua të të pyes, si të janë dukur ty 100 ditët e para të qeverisjes kryeministit Rama? Po tani si mirë na u duk pakuetë. Mirë, nisë pensionosh. Ka patur zhvillime të vrullshme në këto 100 ditë, ka patur edhe protesta madje, ka patur edhe rritje çmimesh. Ka protesta, hajde më tani ato protesta duhet ndaluar më, sa gjë ajo po. Duhet ndaluar? Vebe është. Nuk ka lezet. Ke shpresë për më mirë si të duhet? Shumë më mirë do të kemi shpresë tërë. Shpresojmë dhe ne me ty ditën mbar. Faleminderit. Bravo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si kaluat? Mirë. Jemi drejt për drejt emisionin e mëngjesit në Channel 1 dhe po diskutojmë sot për 100 ditët e para të qeverisjes së kryeministit Rama. Ty si të duken këto ditë? Falënderit, janë shumë të kësia për poplin. Qëfar probleme shketi personalisht? Jena pa punë, prej vitësh, nuk kena asë të një lojt perspektive. Zbesoj se është mirë për shqiptarët këshu si ka niski emision. E kuptoj. Tani, duke qenë se janë dhe festat e fund vitit, duke myllë shumë minjera, shumë punime, shumë fabrika, detyrohen firmat e huaja do të ikin prej nesër, na do të ngelna prap. Do të fillojmë 91-shin. Cilat janë të ardhurat tuaja personale? Marr një ndihmë ekonomike 35.000 lekë. Sa veta jeni në shtëpi? 7. 7 persona në shtëpi. Këtë vit të ri si po e prisni? Nuk di gjë as vetë. Qa të bëja Allah për ne? Kuptoj. Të uroj gjithë të mirat, të gëzuar. Gjithë mirat. Mirë pafshim. Ka edhe kështu pra, ka edhe kështu, ka nga mënyra më të ndryshme të festuari dhe të priturit vitit të ri edhe perceptimit të ditve të qeverisjes. Mirë mëngjes zotri, përshëndetje. Jemi drejt për drejt në Channel 1, si kaluat? Mirë, jo mirë. Mirë dhe ne. Ne po sot po diskutojmë për 100 ditët e para të qeverisjes së kryeministit Rama. Ju besi u duken? Mua, së qatë themo, ne do të qatë që Edi Rama, si i që është, e rinia do të amaj shtetin në dorë. E ka marë? Në gjina që mirë është. Mirë është tani? Së shlobej, nuk e dinë. Popli do qesin, do punën, i do të gjitha. A ka patur një problem për rritje të çmimesh etj etj, e keni përballuar si çdo herë jetesën apo ka patur ndryshime? Çmimet sa do ata i marrin neve. Ku do akoj dek rapid?
Ta dhe qeveritar, edhe popli ka marruet. E, po nuk janë gjërat mirë, kështu si thoni ju pra? Si si janë gjërat mirë? Në që ose hanë vetëm qeveritarit dhe populli ri pangrën, si bje? Populli, qa të bej, unë do hajë me fatitim, qa të bej, s'kam të këndorë. Mirë, faleminderit shumë, ditë mbarë. Kështu pra, kështu kanë qenë opinionet pra më të ndryshmet, po Klevis? Mendoj që do ishte beter fare, po mendimet e njerëzve që kanë ashtu kështu. Është shumë keq kur mësohesh me të keqen, kanë përshtypjen, po vjen një zotri tjetër. Mirëmëngjesi, nisur për punë, të marrë një moment, ko. Si të duken 100 ditët e para qeverisjes kryeministit Rama? Shumë mirë po më duket. Shumë mirë të duken? Po, shumë mirë. Nuk çalon asnjë gjë. Jo, asnjë. Asnjë. Ti okay, ku do të kalosh pushimet për këtë fund vit? Pushimet për këtë fund vit i kaloj në Kosovë. Në Kosovë, shumë mirë. Vit për vit kështu bën? Po vit për vit. Okej, okay, të ardhurat e tua këtë vit janë shtuar, janë paksuar, çka ka ndodhur? Normale. Normale. Po. Turoj gëzuar dhe pat gjithmonë gjëra kaq të mira. Faleminderit. Shkëlqyshëm, shkëlqyshëm. Na vjen mirë që dëgjojmë këtë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të përshëndes nga Channel One. Është dhe Klevisi dhe Stella në studio të përshëndesin dhe respekte për moshën tuaj. Respekt pasi, po. Zotri, janë bërë 100 ditë, ajde këtej se po vinë dhe makina dhe pas kamerak. Janë bërë 100 ditë nga qeverisja e kryeministit Rama, pati këto ndryshimet politike dhe u bën 100 ditë. Parë në vështrimin tënë, si të duken këto 100 ditë? Më mirë, më keqë, qka, t'i lem ko? Gjë, jëmë 87. Ma mene në Ahmeti, në i thoshë Ahmeti Fatemes, Ahmet Zogun, regjimit. Por që që pati humje popri, edhe ka. Vetëm me partinë demokratike, demokracia nuk e thot ashtu për popri. Popri dhe qëtësi, popri dhe një punë, popri dhe një neshëmëri, nuk dhe gënjeshtë e të zana, kjo nuk lijohet. U së jam ashtë me demokratë, ashtë me socialitën, ashtë me ata. U së kom qanë një jodë. Merë pension? Mor. Mirë, je i knaqur? A? Je i knaqur me pensionin? Unë jam i knaqur se jam baba i me shtesat shkoj 25.000, apo fëmijë të fëmijëve, unë jam i knaqur që të ke fëmijët një qetësi, të ke popin qetësi, të shkoj lirisht, më shkoj me frika, më shkoj me ata gjana. Kjo ka nevoj popin, nuk ka nevoj. Ashtë për omen, ashtë për salën. Ka nevoj për një parti të drejt, për një qetësi të drejt, për një punë. Turoj pleqëri të mbarë. Faleminderit që ndalove dhe më dhe këtë intervistën. E gëzuar festat, e zimë morë, u hesë morë. Gëzuar, gëzuar dhe ju. Pashim. Ka folur me zërin e të urtit, me zërin e të mençurit, pra nuk na leverdisin as partitë, as politikat, as gjë tjetër, na leverdis kemi një parti të drejtë edhe që gjithë njerëzit jenë të qetë dhe të ndershëm. Do kalosh këtë iti me që unë po marrë intervistën. Yes. Mirëmëngjes. Jemi drejt për drejt në Channel One dhe po flasim sot për 100 ditët e para të qeverisjes kryeministit Rama. Po. Janë bërë dje konkretisht. Po. Të zhdukur se është bërë një punë mirë gjatë këtyre 100 ditëve apo ka akoma për të bërë? Është bërë punë mirë. Roma ka bëvë të mirë sepse korupcioni po luftohet, e shef edhe popullin jallë që po bëhet i punë mirë, gjithashtu edhe krimit. Ashtë hap një dojtarë e re sepse njerëzit kanë kriju besim jallë të kjo qeveri, të kjo ministrë e një mundën, sepse nuk ishim besim të rishmë shpia të une, mundën. Nësa shuam një përmërsim të dukë shumë, përna i jurojmë që i jurojmë suksese. Servis Roma. Unë juroj juve gjithë të mirat. Falënderit, gëzuar për shumë. Faleminderit, gëzuar dhe ju. Ka edhe kështu pra, optimist të plot, pa pikën e dyshimit dhe pa shqetësimin më të vogël. Sa mirë të jenë. Unë do të ashtë shumë të kishim një zë femëror. Sa për më vjen drejt një zë femëror. Zoj mirë mëgjes, përshëndetje. Jemi drejt për drejt në Channel One, në emisionin e mëgjesit dhe po flasim për 100 ditët e para të qeverisjes e kryeministit Rama. Parë këndvështrimin tuaj dhe personal, flasim familjes tuaj, si ju duken këto ditë? Çka? Çfarë ka ngelur pa bërë, ose ku çalon, le të themi, qeverisja për të qenë mirë dhe për të patur ne si qytetar sigurinë dhe optimizmin? Po, çfarë themi në shkretë dhe tash ai s'ka bërë në gjokë kush e di se çfarë. S'ka bërë gjë, asë pension, asë shpërbim shtadha për fest, asë gjë. Qatë kemi ne prej atja si gjithë, po s'kemi dhe më thonë dejta shi. A me ndonë se duhet lënd pak më shumë kohë, apo këto 100 ditët e para ishi një provë për të dhënë që... Me gjithë atë, shpetasht.
dhe da tregoj koha. Se për 4 vjet çao bë, asgjë. Tani kemi shpresë, keni ju shpresë personalisht që këto 4 vite do të ndryshojë diçka? Kam shpresë. Çka? Deri tash një herë s'kam. Nuk e. Jo. Këto festa fund viti si po e presin, pak të nga ana ekonomike familjen tuaj. Shumë keq. Ju të ardhurat që keni? Unë pensionin, edhe dy nuse e djali kam pa punë. Sa veta jeni në shtëpi? Jemi 5 veta. Vetëm me pensionin tuaj. Po. Kaq. Faleminderit. Dhe zëri femror erdhi dramatik, erdhi tamam, më kujtoi mi gjenin në fakt. 5 veta në shtëpi me një pension, çfarë mund të bësh ditët e sotme? Ky është realiteti jon, pastaj se njerëzit janë shumë të ende prezente, në fakt nuk pretendoj që në këto 100 ditë të bëjë ndryshimi, por të paktën tha zonja, shpresa na mban gjallë. Mirëmëngjes. Do lek për intervistën? Jo, nuk ka lek. Është edhe në rrugë para, po të vjen një zotri genta. Po më vjen. Mirëmëngjes zotri. Përshëndetje. Si t'jam dukur 100 ditët e para të kësaj qeverisje me kryeministrin Rama? Shumë mirë ka punuar, shumë munutu, shumë për popullin. Apo mundohet apo po bën diçka? Po bën shumë biles. Çfarë po bën? Po ka bën shumë. Çfarë? Po çfarë tash? Ka bën rregull, po ka grupet e që po kanë vjedhë dhe kanë bërë çfarë që s'kanë bërë. Të ardhurat tuaja personale sa janë tyre? Të ardhurat janë zero fare, unë dy veta jam një punë, janë shpunë, 5 veta. Kam qenë punë në zonë nga punë në zonë, që sistemi tjetër, të ashtë jemi pa punë. Dhe prap të duket se po bëhet sa duhet? Po po bëhet, po munohet, të ashtë që të bëhet, nuk kapet për njërë, kja, për 3 mujë që ka marë. A ju po jep një kohë? Urdo, po japim kohë, se të ashtë po si dhe avantajës dhe gjojë nuk. Deri tashi ka punuar shumë mirë, në krahasim me tjerat. Pra ju jeni fokusuar tek fakti që është marrë me luftën kundër korrupsionit dhe këtyre grupeve kriminale. Pjesa tjetër shumë korrupsionin ai tashi ata do mbrohen, do të vazhdojnë. Çfarë gjithse kushi, po korrupsion ka shumë dhe nuk i qet. Po, avash avash. Mirë atëherë, turoj të gjesh një punë, turoj që të ardhet tua të shtohet dhe të festosh vitin e rikëzuar. Po mora po ku ta gjej punën nëse. Po prandaj po të pyes dhe unë se si t'jan dukur ditën. Mirpafshim. Nuk kam përshtime se është një bëshllok informacioni, sepse jo, nuk di. Jo, kam idejnë që edhe ne duhet të shpjegojmë edhe opinionin, por edhe të gjithë që për 100 ditë nuk presim që të gjithë shqiptarët të qenë punë, duke qenë se niveli i papunësisë është e përqer. Megjithatë, tratativat për të hapur, le të themi, kantier të rinj, të cilët do të punsonin deri në 30.000 shqiptarë, në mos gaboj unë ka qenë. Le të pretendojmë. Goca po vjen një çunë dhe nuk po tutje. Do më hapësh intervistë sepse është tema që të përket. Jo, jo nuk do, nuk do. Na përket të gjithëve, na përket të gjithëve. Megjithatë shpresojmë që të paktën unë do doja shumë nga kjo një të ri. Qeveri, jo jo, flas nga qeveria okay. Sepse të rinjt atë vendos ti më pas. Mirëmëngjes. Mundesh? Goca, jo nuk do goca. Po thoja që të paktën siguria në rrugë, siguria jetës të jetë primare në këtë vend. Të paktën kjo, jam shumë dakord. Sepse në kohët e fundit, jeta është bërë si të ishte lodër në duart atyre të cilët ju mund të grabisin, të vrasin edhe në mes të rrugës edhe të mos dënohen absolutisht. Megjithatë, me sa vëre unë paktën nga intervistat, është ajo ideja që okay, janë 100 ditë, shkuan si shkuan, kemi shpresë për më mirë, gjithmonë kemi patur shpresë për më mirë në fakt. Mirëmëngjes. Më lejo një moment. Jemi drejt për drejt në Channel One, në emisionin e mëngjesit, dhe po diskutojmë për 100 ditët e para të qeverisjes së kryeministit Rama. Ti je i ri, sigurisht dinamikën e ngjarjeve e ndjek dhe dua të din këndvështrimin tënd. Si të duken? Them drejtën, më pëlqen 100 ditët. Për 100 ditë çfarë mund të bësh? Okay. Thjesht unë kisha një mendim se do t'i lësh hapësirë çdo kujt. 100 ditë shpesh shoh nëpër rrjetet sociale që komentojnë jo mirë. Por t'ja njësë është asistimohë që ditë qa që e gjithë këtë shkatruar është shumë e vështirë. Mendoj se ja ka njësër mirë dhe du të presim. Presim. Po, e sërës du të presim edhe du e dale. Më vjen mirë që ti e optimist me argumentat mira. Thëm drejtën e të thash, du t'i jabë shapsirë, sa po ka morë një pozicion që nuk e ka pasë me para. Edhe është e vërtetë se ndoshta disa nuk kanë experience, por askush s'ka le i ditur. Gjithë ne shkojmë në shkollë për të mësuar, ne vend në detyrë për jo për të mësuar, por për të drejtuar për duhet kohë. Dhe mendoj se do ja dalë dhe kam shumë besim. Më vjen shumë mirë dhe uroj shumë që ti të jesh nga ato që të na përfaqësoj pse jo. Tani një pyetje tjetër kam unë. Parë në
në një aspekt më të gjerë, le të themi, 100 ditët, a ishin një test për treguar diçka apo ti vazhdon të jesh optimist? Mangësi, po flasim për Shqipërinë tonë të vogël e cila ka shumë mangësi dhe nevoja. Me sa kam vënë re, janë drejtues të mirë, janë menaxher të mirë dhe një ndër të është shembullimi i mirë është ministri i brendshëm, është ministri i mirëqenies sociale që kam shumë respekt për të. Dhe mendoj se edhe disa të tjerë po bëjnë punën shumë përsëmarrë, vetëm një gjë kisha në lidhje me Europën. Edhe unë i përdor rrjetet sociale. Është më mirë Europën ta bëjmë vetë dhe mos shkojmë sikur dikush na ndihmoj, sesa të shkojmë atje dhe prapë se prapë do zhgënjehemi sepse Europa do na lënë me një ne. Sepse ju më mirë ne, avash, duke shku në Europë, sesa Europa na presë ne sikur kemi bërë namin dhe kur shkojmë atje mendoj se do të zhgënjehemi. Edhe taksa progresive shumë e mirë. Është shumë e mirë sepse ne kemi një biznes vogël që shohim se na kanë rëndu jo pak. Unë kam marrë një universitet, pa kam hap një biznes vogël që sa për të punu diçka. Dhe shoh se vijnë lloj-lloj njerëz që kërkojnë lek sikur këtu o burra bëhet nami, që unë mendoj se duhet pak kohë për gjithçka. Dhe do e dalim. Më mirë të japim kohë robëve se sa ti zëm frymën. Nuk është gjë mirë, kush dhe qofë? Sot janë këto nesën atë tjertë, nëse dikon se letë punojë e ka të vështirë, qëfar dhe loj punët bëje? Nuk i zonë të frimë as kujtë. Janë shumë përsmarë, janë shumë të mirë, disa janë të ri që edhe ne i kuptojë më mirë, më që flasin për rininë, edhe pëthu si gjithë janë të ri, gjithë ministët me ditë mirë, me saj mirë, kam... Ndërshë të duket se jam i qikë, a ne nga krahu... E pranove? E pranoj dhe do vazhdoj ta pranoj publikisht. Shiko, e rëndësishme është që ti në pozicionin tënd jetësor që ke me biznesin tënd, me jetën tënde të ndihesh rahat nga kushtet dhe taksat apo çdo gjë tjetër që vendoset. Pjesa tjetër pastaj e përkatësisë politike intereson pak. Ne këtë kërkojmë. Njerëzit kanë çef merren me politikë. Mm-hmm. Por politikën do ta njohin. Politikën patjetër do ta njohin. Nuk pëlqen që njerëzit thonë le politikën punën e vetën, ne me punën tonë. Ne dum, kush do që kur linde, dhe e kur vdes, a e drejt një, dikush do të drejtoj, a mua du të njofim gjithë politikën, për njerëzve du të japim shumë, që thamën, ko, kush do qofë, edhe unë, më falë që të shenë e më drejt për drejt, po edhe mund e se dikush, më merë, një punë thjesht, dhe nështë e se bëjnë, ditën e parë, ditën e dytë ta garantoj se do bëj një 3 herë më shumë më mirë, më prandaj duhet kohë. Unë jam shumë i kënaqur. Nuk është pak të mbyllësh disa biznese që jo pak kanë sjell probleme. Për lojrat e fatit. Lojrat e fatit njerëzit i gjen shumicën e njerëzve gjen aty. Është vërtet. Themi kriz, po të shkosh të shofish kazinot, bingot, i ke plot. Tani s'e merr vesh kush kriza. Ishte kjo një nismë mjaft pozitive pra parte nga aspekti social. Mua m'gjelë të të falenderoj shumë për opinionin tënd, të pjekur dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit, ju uroj shumë suksese edhe televizionit tuaj që është duke u rritur si qeveria. Faleminderit shumë, gjithë të mirat. Genta, unë them ta mbyllim sepse jam shumë i lumtur që brezat e rinj kanë informacion, mua për këtë më pëlqen. Informacion të mirë, argumente të mira dhe një mirë organizim të jetës së tyre pozitivisht, le të themi. Le të mbetet koha ajo e cila do të na tregojë se çfarë do ndodhi me Shqipërinë tonë të vogël të mbushur me probleme. Le të jemi optimistë dhe le të shpresojmë gjithë së bashku për një ndryshim të madh. Pa diskutim. Ti ke ndryshuar dhe ke bërë ndryshimin e jetës tënde dhe së bashku me urimin për të dyja situatat ne të përqafojmë dhe të presim në studio. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat dhe ju dhe gjithë shikuesit. Faleminderit për kohën që më dedikuat sot. Mirupafshim. Ishte merituar, Gerda. Faleminderit. Faleminderit.